Klienti është mbreti. Çdo gjë që klienti thot, ai është e vërtetë. Ai është mbreti sepse ai paguan. Bullshit. Kjo është gabim dhe totalisht e gabuar. Nëse biznesi yt vendos këtë lloj postulati, këtë lloj ligji në biznesin tënd, nuk është e vërtetë. Fakti që klienti është i rëndësishëm për ty nuk do të thotë që e bën atë mbreti. Biznesi ka nevojë për partner biznesi dhe neve gjithmonë jemi në kërkim të klientëve të cilët kërkojnë të bëjnë biznes me neve. Dhe jemi win-win. Asnjëherë mbreti edhe ushtari, ushtari edhe mbreti. Nuk po them që ne jemi më të mëdhej dhe klienti më i vogël, përkundrazisht, sepse është arrogancë dhe nuk lejohet në absolutisht në asnjë lloj mënyre, por as klienti tjetër mbreti. Sepse rregullat e lojës i vendosim bashkë. Qoftë se neve jemi bashkë në rregullat e lojës që vendosim për të bërë biznes dhe për ta bërë të dy biznesin ton, pra biznesin tënd dhe biznesin tim të mirë, të shëndetshëm që të prodhoj vlerë, atëherë po. Atëherë hajde bëjmë biznes edhe hajde lëm. Bashkë. Hajde marrim pjesë në këtë që quhet biznes. Por që të thua që klienti është mbreti, kjo nuk është e sakt për kohën e sasme dhe është totalisht e gabuar. Është biznesi vjetra, është motit biznesi shumë i vjetër. Asnjëherë mos tento të gjesh klientë të cilët mendojnë që janë më të mëdhenj se ty, se janë më të mençur se ty, më të zgjuar se ty, edhe më në reputacion se ty, no. Fakti që po bëjmë biznes bashkë do të thotë që jemi në njëtin nivel dhe kontratën apo marrëveshjen e bashkëpunimit e kemi për të dyja palet. Mbamë në diçka që është thelbësore. Në qoftë se klienti thotë, hej, a ka një skonto? Hej, a do na posh një skonto? Cila është përgjigja? Klienti është mbreti. Po, pa tjetër, qatë dush, si do? No, në qoftë se klienti mua më thotë, a ka skonto? Më në thëmë, po, pa tjetër, ka skonto. Ky produkti im nuk është për ty, shko të konkurenti tjetër, shko të dikush tjetër, cili është më i lirë, edhe pa tjetër që po, ke skonto aty sa dush. Në qoftë se ti kërkon skonto tek produkti im, do të thotë që ti nuk kupton vlerën e produktit tim, do të thotë që ky produkt nuk është për ty. Mos e merr sepse gjunaf, harxhon lekët tua edhe energjinë time. Problemi që qëndron në momentin e skontos është që janë disa klientë të cilët janë e kanë fiksim, e kanë mani këtë pjesën t'ia uli çik dhe pastaj do mburrët. Ej, a ula, unë jam mora, e bëra. Mamën diçka që në biznes kjo është shumë e rrezikshme. Dhe nëse do mbahesh anonim që klientit të cilit ti i bërë skonto, klientit të cilit ti i bërë skonto, ai do ulet me karrige me klientin tënd ideal, me atë klientin tënd hajtikit, edhe do i thotë, hej, e shefën, i bona skonto, ja mora me 30%, ja me 20% më lirë, a 50% më lirë, dhe ti qa bërë sa po shkatrove biznesin tënd. Më ka ndodhur mua, ka ndodhur mua në fillimet e mija, bëra skonto sepse ai kishte ca hallë, ca gjëra dhe filloi me ato justifikimet e veta, që patjetër që po, ishin vërteta, nuk ose të gabuara, nuk ka rëndësi, por i bëra skonto dhe të nesërmen më erdhi me klientin ideal, timin, me klientin tim më të mirë që kisha në fillimet e mia, edhe më tha, "Hey, bona skonto, shive," edhe biznesi u shkatrua. Çfarë të sugjeroj? Të sugjeroj që bëj loj të bëj fair, loj fair me klientët. Nuk bëhet asnjëherë shaka me çmimin. Çmimi është ai që është edhe është i vendosur për atë punë që është. Varet se çfarë biznesi ke. Por nëse do biznes konsoliduar, do biznes serioz, atëherë ti duhet të jesh strikt me çmimet dhe nuk kuptohet ky koncept i skontos. Ço do të thonë skonto? Ço do të thonë më bëj 30% lirë se kam hall, më bëj 20% lirë se kam hall. Që se më kërkojnë skonto, unë i them për mirë, po si kur të kesh më tepër rezultate, dhe më japësh bonus. Apo në që se do kesh 3 fish, 4 fish këthim mbrapat nga investimi, dhe më japësh bonus. Dhe hynë në një nivel tjetër. Asnjëherë mos bëj kompromis me çmimin. Ulja e çmimit të bën ty të dëmton të imazhin dhe të bën të çon në një nivel tjetër. Në atë nivelin inferior, në atë nivelin që edhe vetë klienti ofendohet dhe thotë, ore thotë, se që ullë atë i qikë më shumë, se këtu u boka pazar, këtu ullë kanë qmime. Ki kujdes me qmime. Nëse të duhet diçka në lidhje me një orientim të qmimeve, shkarko më poshtë, kam një program shumë të shkurtër në lidhje me si vendosen qmimet edhe mënyra e vendosjes të qmimeve që tjetë diçka fair.
mos të diçka në dëm të klientit, por as në dëm të kompanisë. Ka shumë kompani që i vënë çmimet gabim. Në konsulencat që unë bëj, kam parë shumë kompani që bëjnë gabime, kompani të mëdhaja, bëjnë gabime trashanike, gabime që thua, wow, kjo e bën këtë lloj gabimi dhe kjo kompani. Kështu që nëse të duhet një këshill në lidhje me vendosjen e çmimeve, shkarko më poshtë aplikacionin ose mund të lësh edhe takim, dhe neve mund të zhvillojmë bashkë një telefonatë edhe mund të të bëj disa pyetje të cilat mund të të ndihmojnë që të dalësh në një pozicion të mirë të tregut tënd. Nëse ty të pëlqeu kjo video, ky është një mision i dedikuar për pronar biznesit të cilët duan ta çojnë kompaninë në next level. Nëse kjo video të pëlqeu, bëj një koment poshtë cila është konkretisht ajo gjë që ti të pëlqeu dhe çfarë të goditi. Nëse ti nuk je dakord me këtë gjë, feel free më shkruaj aty poshtë dhe unë do të të përgjigjem, unë i lexoj komentet një për një. Mos harro, bëj subscribe kanalin dhe shtyp butonin notification. Të pres në takimin e radhës.